Po për Luizin, a të ka marrë malli për Luizin? Po tash për Luizin. Po, edhe na merr malli në mirë, na merr. U deshëm shumë, ne të dy, dhe çdo mëngjes na gjente bashk. Është i papërballueshëm. Nuk merrem më me të njëri. E meriton vallë dashuri, nuk më rri pranë kur unë jam larg. 3, 4, 1, 2, 3. Moj margjel, mori malsore, ku po shkon me atë kosore. Gjysmën ma ke tharë një, gjysmën. Na tek. Nuk e di tash gjysma tjetër. Do Albania Big Brother. E sera pagata che la tremo, Difonia, difonia. Un lipi si è cantao che non remo, di levo, ja ti con da suveti. Nga gjë gjysë. 3 vjeç. Po, sa gjysa jame, pra. Sot unë jam 70, sa motra? 35. Ka shku me një me u feju e Me te pele Pele në moj ma kishe të Maestro, nesër pushim? Gjithë. Hani pini nesër. Ka fest. Live!